Kam kënaqësinë të ftoj kryeministrin e vendit zotin Edi Rama. I may switch in English to give up Për të to the fact that hequr dorë nga fakti se for the first time për herë ever të parë deri më I'm tash representing përfaqësoj the smallest entity entitetin in më të terms of vogël në turnover. sa i përket qarkullimit financiar, për Një xhiros conference. financiare në një and konferencë have të to tillë pra, address dhe më duhet të audience adresoj një audiencë that altogether që makes së maybe bashku ka një qarkullim 1,000 vjetor prej times more 1000 than herë GDP of Albania. më të lartë se sa PBB-ja Or e maybe I Shqipërisë, exaggerated ose a bit, ndoshta maybe not, I don't know. egzagjerova, ndoshta jo, Anyhow, se as di, the smallest por si të player in the qoftë, si room, lojtari më i vogël në këtë sallë, although the tallest, edhe pse më i gjati, I welcome you all ju and I'm mirëpres të very, very gjithëve, proud ju uroj mirëseardhjen dhe jam krenar this që small gathering in size ky but tubim i vogël huge për nga gathering numri, in, por i madh për nga fuqia, pushteti, to fuel the për të world furnizuar and to mbar change the botën dhe world. për të ndryshuar botën. It's happening in Po ndodh Tirana në Tiranë and that you are all part dhe of it. ju të gjithë jeni here. pjesë e So, saj thank këtu. you Pra, wholeheartedly ju for falenderit making me përzemërsisht to come here që ja and dole të to mbrinit në Tiranë witness dhe your të dëshmoni interest interesin tuaj in developing në together with us që së bashku të zhvillojmë what atë is a really very ambitious çka është program vërtet of change. program i rëndësishëm, Program of ambicioz, change for ndryshimi Albania, për Shqipërinë, program of change, program ndryshimi për rajonin, and it goes without saying Dhe that as si it's diskutohet absolutely an added value që është vlerë e that shtuar this change që ky ndryshim might be possible mund through të jetë channeling i the efforts mundur përmes and, kanalizimet të the përpjekjeve energies dhe of energjit actors coming e from aktorëve që mbrin dhe United vijnë States, prej SHBA-s, Europe, Evropës, Azerbaijan, Azerbajxhanit and I hope dhe shpresoj still more edhe më to të come tjerë in the future. të na bashkohen A në few të days ardhmen. ago, I Disa had ditë më the parë honor pata to nderin visit të vizitoja President Aliyev, presidentin Aliyev and I very happily dhe and me kënaqësi felt in his ndjeva dhe words dëshmova the very high interest në fjalët e tij interesin get involved e lartë që ka in për të the përfshirë new Ionian Adriatic pipeline, në which might tubacionin be Joniano-Adriatik, i cili mund të jetë big game changer një in tjetër ndryshues our i region, madh i lojës but për which rajonin might also tonë, por be që në të njëjtën kohë mund të jetë dhe power një for Europe fuqi, to, energji e re për Evropën, gain që të as soon as possible që sa më shpejt an jetë e mundur të independence fitojë një pavarësi from prej the Russian gas. gazit On the rus. other hand, Në anën tjetër, it's, with a lot of satisfaction me that shumë we see kënaqësi progress dëshmoj being progresin done e in kryer work for në punën për transforming shndrimin the Vlora plant e in an impjantit LNG, të Vlorës, termocentralit për të production Vlorës, plant, në një and, impjant prodhimi energjie energy working plant, and in the same time në përpunim e see, energjisë si impjant, dhe po a lot ashtu of things happening të dëshmoj gjithashtu shumë gjëra që po ndodhin in Albania, në energjinë diellore a në lot Shqipëri. of work Shumë being punë done pra for the po wind, kryhet për atë eolike, and, për very energjinë e massive erës work dhe goxha going on punë for, masive që the është në vijim so longly dreamed Skavica, për ëndrrën which e will gjatë increase të 20% hidrocentralit të Skavicës, e cili do të rrisë me 20% our, prodhimin hydro powered energy, e energjisë and at the same time nga hidroja, pra, dhe në të njëjtën kohë do të na lejojë dhe do të na jap neve një shtytje përpara drejt pavarësisë energjetike. put together Të tëra këto së bashku shows tregojnë incredibly concrete
një potencial konkret për të shndruar Shqipërinë brenda kësaj dekade në një eksportues neto të energjisë, gjë që është gjë madhore për një vend si Shqipëria. Kemi vetëm disa vite më parë, kur na është dashur të marrim përsipër një sistem tërësisht të falimentuar të energjetikës, ku vetëm 50%, pra gjysma e faturave të energjisë elektrike paguhej, gjysma e energjisë së prodhuar humbej. Me një borxh të OSHE-s që shkonte thuajse 5% të PBB-s tonë si shtet, dhe me një kulturë administrative të sektorit energjetik, por dhe të konsumimit të energjisë së prodhuar, që e cila mbështetej tërësisht në një anarki, si dhe mungesë investimesh që e karakterizonin pra sektorin tonë për vitesh, gjë që kompaninë e shpërndarjes energjisë si punë dhe të tërë sistemin tonë shpërndarjes dhe detyrën dhe punën, një halk dobët të zinxhirit ekonomik dhe të ekzistencës sonë. Sot pra jemi këtu, ka mirë arsye për të parë drejt së ardhmes, dhe jo një të ardhme të largët, por të afërt, me optimizëm të vërtet dhe me buzëqeshje të madhe në fytyrë, sepse nuk ka më dyshim që edhe pse kompanitë e përfaqësuara këtu në këtë sallë vlejnë miliarda, ata dhe këta nuk paguajnë bileta avioni për hiçmosgjë pra për të ardhur këtu në Shqipëri. Jam i sigurt që të gjithë zotërinjt e pranishëm në këtë sallë janë këtu për shkak të arsyeve të biznesit dhe për shkak se kompanitë e tyre janë këtu për të investuar dhe për të u bashkuar neve që të bëjmë jo vetëm Shqipërinë, por mbar rajonin ta çojmë përpara, dhe në përmbyllje do të doja që të doa të rikujtoj ish presidentin e SHBA-s, Donald Trump, gjatë një takimi që patëm në NATO. Ai mbajti një fjalim të gjatë se sa e rrezikshme ishte që të mbështeteshe tek gazi rus, dhe ai gjithashtu shtoi se ishte për të ardhur keq që të mos të gjenim më të mirin, më të bukurin, më mjedisorin gazin e dëngët amerikan, por koha dëshmoi se na u desh të përballnim këtë varësi të tmerrshme dhe pasojat që sjell kjo varësi, dhe i provojmë këto gjëra kaq shpejt në kohë, dhe investimi pra për të dalë jashtë, për të kapërcyer këtë situatë, nuk flitet vetëm për para, për projekte që kërkojnë kohë, janë investime pra që kërkojnë kohë, dhe praktikisht jemi këtu së bashku që të rendim gjithë së bashku pa humbur kohë, dhe nëse kjo për kompanitë mund të shkaktojë pak trysni, por për Shqipërinë është një shenjë mirë dhe omeni mirë pra, sepse këtë do të thotë që ne duhet të ecim pra më shpejt se herë të tjera për të realizuar këto projekte dhe për të krijuar tërë këtë arkitekturë të re të sektorit energjetik shqiptar, i cili disa vite më parë kurkush nuk ta imagjinonte, ndërsa sot e kemi në dorë. Thjesht ta bëjmë të mundur këtë gjë. Dua t'ju falenderoj të gjithëve për praninë tuaj. Dhe e kam zot ta them, por më duhet të falenderoj ambasadoren amerikane, sepse ajo ka qenë gur themeli në hapjen
e një dere real work për punë të vërtet real big investment dhe investimesh vërtet të mëdha në vendin tonë, që ka të bëjë me pjesën më themeltare të jetës sonë të përditshme në ditët e sotme, që është pra furnizimi me energji dhe varësia energjetike. Pra, dhe pse e kam zëtë ta them këtë gjë? Për arsye sepse të falenderosh Perëndorit nuk është vërtet shumë e kënaqësi sjellse, por në të njëjtën kohë jam vërtet mirënjohës dhe më duhet të them që pas 30 vitesh që na kanë furnizuar ato me parime dhe standarde, më së fundi SHBA-ja po na jep vërtet karburant, pra energji, nuk e kam për natyrë, por jeta kështu e ka. Dhe prandaj na pëlqen ta jetojmë këtë jetë dhe që të jemi në partneritet me ta. Dhe që jemi të gjithë së bashku këtu me ata që na vëzhgojnë, sepse ata gjithmonë thonë, ju vëzhgojnë. Faleminderit.